Kërkesa më çmendur që të ka bërë një fanse, cila ka qenë? Është shumë intime, po. Në kemi qenë në Lefkada, në Greqisë. Edhe kërkesa më çmendur ishte kjo. Gjatha I shoqi, burë grua. Ajo gruaja ime vdes për ty, thaj. Edhe unë tha kam taksë, ata do vi në shtëpi. Po më thoshëm pse do vi në shtëpi, çka ka? Jo, po tha gruaja, tha on do më bjesh çeka, tha ose më hajde këtu. Është fjalë shumë si, ai kishte me shumë dashamirësi, kuptohet. Edhe vajta u ngajëm çfarë si fjeta atje, se s'më nin dije. Kjo ishte kërkesa si me çmendur. Ti je mirë, po dale, po ky ç'a? Ço po bën ky? Qish kjo, des gruaja ime për ty. Po, më ka thënë gruaja mos më hajde pa cekë. Mos më hajde pa cekë, wow. Jo, ku po e the, e thash, sa burr më ndi hapur, kur që janë këto burra, që janë këto mendime. Shumë I qirtër, ma, shumë I qirtër. Ka I qefë, ku të bje tre herë në ditë. E ka thënë pa të kishë. Pa të kishë, zi po tjetëri, që I ta legu e mërë tjetër.